Në tetor kam humbur një projekt, një shfaqje në teatrin e Gjenovës, për arsye të pandemisë dhe u hodh ideja që mund ta bëja, por pa publik, domethënë s'ka, nuk ti nëse nuk e shikon në publikun në sy, nuk mund të komunikosh me ta, s'ka emocione. Është e njëjta gjë me sportin, ne shohim futboll pa tifoz. Pa tifoz është. Nuk e di. S'ka emocione. Ti ke qenë sportiste vet, a mund të bësh ti garën rreth rrotull nëse nuk gjen një ovacion? Shqiptarët që nuk më ka kapur kjo situatë, sepse emocionin dhe për të arritur në fitore, publiku më jepte. E kuptoj. Po, ndoshta është një moment reflektimi, se pandemia është në gjithë botën, si duket me sa kuptoj unë, ky vit i ri do të qenë nga një moment nostalgjie dhe reflektimi për gjërat që i pas kemi pasur të mirë qëna, i pas kemi pasur aty dhe nuk i kemi ditur, ndoshta. Edhe ndoshta kjo pandemia është një lloj shkundje e madhe për gjithë mendjet që të kuptojmë se çfarë kanë vlerë. Pjesa e vaksinës që siç e kanë thënë, pjesa e vaksinës është gjëja më e mirë që inshallah nuk e kemi kismet pjesën siç ishte edhe tërmeti që ne kaluam, siç është edhe pjesa vaksinës që është në të, e koronës në të gjithë botën, por vaksina më e mirë është dashuria për njëri tjetrin që të kemi, sepse kjo është një mesazh që japim, sepse jemi larguar aq shumë, ne hypim në ashensor, në pallatin ku jam unë, kërkush nuk thot mirëmëngjes, vetëm unë them mirëmëngjes, dhe më vjen shumë inat që pse njerëzit janë bërë kështu. Mirëmëngjes, nuk është ta thënë. Është fatura e civilizimit që do paguajmë. Kë doja të thoja, kultura, nuk është thjesht sepse ke marrë një diplomë, se në Shqipëri tani të gjithë kanë marrë diplomë, nuk është thjesht se kur del në televizor ke një bibliotekë mbrapa dhe ti quhesh intelektual, por është mirëmëngjesi, mirësjellja për të gjithë njerëzit, jo vetëm thjesht për ato çfarë ne kemi interes. Kjo është një mesazh shumë i rëndë për neve, sepse ne themi mirëmëngjesin dhe mirëmbrëma për njerëzit që na interesojnë, prandaj jo më. Me qartë, moment reflektimi është.